Edhe gjatë ditës së sotme, raftët e bukës të disa marketeve ishin të zbrasta, pasi disa furtar ka dy që protestojnë pas ngrirjes së çmimit të bukës. Inspektorët e tregut ishin në teren në përfurat e bukës për të parë gjendjen reale dhe sa respektohet vendimi i qeverisë nga ana e furtarëve. Drejtori Inspektoratit Shtetëror të Tregut, Goran Trajkovski, në profilin e tij në Facebook ka qesuar qytetarët. Ai ka shkruar se do të ketë bukë sepse është e papranueshme që të mos ketë produkt të tillë bazë. Apeloj që të respektohet vendimi i qeverisë për ngritjen e çmimit të bukës dhe qytetarët të jenë pa merak sepse buka që mbulohet me vendim do të jetë në dispozicion. Edhe sot inspektorët janë në teren. Askush nuk do të kursehet nga ligji. Kriza ekonomike duhet të jetë tregues solidariteti, jo abuzimi dhe përfitimi. Ndërkaq, dy partit më të mëdha maqedonase, LSDM dhe VMRO, kanë akuzuar njëra tjetrën. Sipas LSDM-s, VMRO DPMNE publikisht kërkon bukë më të shtrejtë për qytetarët, por ata nuk do ta lejojnë. VMRO DPMNE publikisht kërkon bukë më të shtrejtë për qytetarët dhe atë në kohë krize. Pallati i Bardhë qëndron në mbrojtje të fitimave milionshe, kundër mbrojtjes së standardeve të qytetarëve. Edhe një herë u konfirmua se LSDM është në anën e qytetarëve duke mbrojtur standardin e tyre. Ndërkaq, VMRO DPMNE vlerëson se fajtor për këtë gjendje janë LSDM dhe BDI. Në reagimin e tyre thua se LSDM-ja dhe BDI-ja e kanë lënë popullin pa bukë dhe se kjo qeveri ka para për tender e krim, për jo edhe për bukë. Për shkak të krimit të LSDM-s dhe BDI-s, populli ka mbetur pa bukë, nuk janë në gjendje të rregullojnë marrëdhëniet dhe të sigurojnë ushqimin elementar. Të mërkurën dhe të njëjtën marketet në Shkup nuk janë furnizuar me bukë nga prodhuesit kryesor të këtij produkti bazë ushqimor. Prodhuesit e mëdhenj të bukës si Gjitolux, Unilux, Furadime dhe fabrikat e tjera nuk kanë dorëzuar bukë të bardhë dhe gjysmë të bardhë në markete. Më 28 shkur, qeveria vendosi që nga 1 marsi buka e bardhë dhe gjysmë e bardhë që peshon 450 gram të mos shitet më shumë se 33 denar.